Shëndetjen zënës Po takohen i sërish me mua mësues e njëms Sot së bashku me ju nga lënda njëriu dhe natyra Do të zhvillojmë njësin mësimore Argjila, tulat, tjegulat, vërptaria Njësin mësimore mund të agjeni në librin Baz njëriu dhe natyra, faqe 73 Argjila, tulat, tjegulat, vërptaria argjila është kryuar me zbërthimin e shkëmbinjve. Ajo e thith leht ujin dhe nuk e leshon për një kohë të gjatë. Argjila e lagësht është e papërshkueshme për ujin. Grimcat e argjilit, kur thahën apo pichen, bëhen edhe më të forta. Pasi argjila e thith ujin leht, ajo mund të gatuhet. Prej saj, vërbëtarët bëjnë en argjilore si vorba, filgjana, pjata, e të tjerë. Një e shtritë enët që i bëjnë prej argjilës, i thajnë në hije, pastaj i provojnë mos e lëshojnë ujin, e mandej enët pichen në furra të posaqme. Argjila përdoret edhe për punimin e tjegullave dhe të tullave, të cilat pasi të pichen në furrat e fabrikave, bëhen të forta si guri dhe nuk shkatërohen në ujë. Kaulina Kaulina është një loj argjili. Prej saj fitohen porcelani dhe shamoti. Porcelani përdoret në industrine e elektrifikimit, për prodhimin e izolatoreve të porcelanit, si për shëmbull, gotat dhe enët e ndryshme, si guresat për të cilat lidhen telat që përqojnë rrymen. Shamoti përdorët për ndërtimin e tullave të shamotit, që shërbejnë për ndërtimin e furave të shkritoreve të metaleve. përpunimi i lëndëve të ndryshme mund të shkaktoj në dotjen e mjedisit, në dotje e tokës, ujit dhe airit. Aktivitetet e njeriut në industri, bujqësi, komunikacion dhe ndërtimtari ka shkaktuar në dotjen e madhe të tokës, ujit dhe airit. Si pasoj e veprimtarisë të tyre, në dotet toka, uji, ajri dhe ushqimi me helmet e ndryshme, të tila si metalet e rënda, plumbi, zhiva e të tjerë. Ndotës më të mëdhenjë janë termocentralet, industria, automobilizmi, hekuranat, shkritoret, rafinerit e naftës, fabrikat e qimentos e ndotës të tjerë. Gjatë kultivimit të pëmëve dhe të bimeve të ndryshme buqësore, njeriu është i detyruar të imbroj ato nga dëmtuesit e ndryshëm, si që janë insektet e ndryshme, kërpudhat, barojat e këqia, e të tjerë, duke përdorur helmet të ndryshme për të imbytur insektet dhe barishtet e këqia. Këto helme me një emër quhen pesticide. Një sasi e këtyre pesticideve grumbullohet me ushqim, pjesa tjetër e tyre me të reshura atmosferike, shpërlahet nga toka dhe për cilët në lumenj, liqene dhe detra, duke ndotur kësisoj ujin e tyre. Kështu, si pasoj, rezikohet jo vetëm shëndeti i bimëve, kafshëve dhe gjalesave të tjera të cilat i jetojnë në tokë dhe në ujë, mirë po edhe shëndeti i njeriutë. Në anën tjetër, ajri gjithë një mëte për po ngarkot me gazrat të ndryshëm helmues që lirohen nga automobilat, nga të e fabrikave, termocentraleve e të tjerë. Këto gazra, jo vetëm që rezikojnë shëndetin e njerëju dhe të gjalesave të tjera, mirë po dhe ndikojnë në ndryshimin a fa të klimës në tokë. Një problem tjetër brengozës është ndotja e tokës me mbeturinat të ndryshme të ngurta, të tila si masat plastike, metalet, letra, qelqi, si dhe mbeturinat e ushqimit. Hedhurinat mund të shërbejnë si vend strehim i minve dhe insekteve të cilat janë bartës e të sëmundjeve të ndryshme, prandaj ato duhet të shtrohen procesit të riciklimit, ose mund të përdoren për djegje, për prodhimin e energjisë elektrike, për ngrohje e të tjerë. Njeriu nuk duhet të shkatroj mjedisin jetësor, por duhet aktivisht të kujdeset për të dhe të ambroj atë. Duke e mbrojtur nga ndotja ujin, ajrin, tokën, ushqimin, bimet dhe shtazët, ne mbrojmë edhe vetë vetën ne duhet të jemi kundër të gjitha dukurive dhe veprimtarive negative të njerëzit që janë jashtë ndërgjegjjes son dhe jashtë ligjeve të natyrës për ndryshe të gjithë ne kontribuojmë në ndotjen e mjedisit jetësor por secili prej nesh mund të kontribuojë që kjo ndotje të pakësohet me sjellje ekologjike kudo që jemi në shkollë në shtëpi në rrugë, në piknik e në vende të tjera të dashën zënës. U erdi radha detyrave të shtëpis. Për dhe tyrë shtëpije ju keni të shkruani rrëth përmbajtjes së figures, të cilën ju për e shihni në ekran. Të dashën zënës, shpresoj që njësia mësimore të jetë kuptuan nga ju. Deri në takimin ton të ardhshëm, miru pafshin.